Eliminimi i burokracive dhe ulja e taksave për bizneset e vogla do të jetë në fokus të punës së pushtetit vendor të kryeqytetit. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Lulzim Basha, tha sot se politika ekonomike nuk duhet të jetë në pronësi të pushtetit qendror. Sipas tij, pushteti lokal ka mundësi të hartojë politika të posaçme për bizneset e vogla, kreditimin e tyre dhe hapjen e vendeve të reja të punës. Kjo bëhet duke krijuar një klim sa më të favorshëm, me sa më pak burokraci, duke krijuar një klim sa më të favorshëm me taksa sa më të ulta, sistem sa më të thjeshtë të mbledhjes së tyre dhe, që është më rëndësishme, me një shkëmbim sa më të shpejt të informacionit në tregun e punës dhe me një rol aktiv të pushtetit vendor sa i përket biznesit vogël dhe të mesëm, ekskluzivisht për këtyre dy fushave, sa i përket politikave të kreditimit. Basha tha se heqja e taksës mbi xhiron për bizneset e vogla nuk është zgjidhje, pasi rëndon më tepër këto biznese. Sipas tij, nga janari i vitit që vjen do të rishikohen sërish në ulje taksat. Që nga janari i këtij viti të japin bizneset e vogla të mesëm një realitet thellësisht të përmirësuar sa i përket praktikave tatimore dhe nivelit taksave, dhe kjo mund të arrihet vetëm nëse ulim tonet para elektorale dhe shikojmë sy në sy dhe dëgjojmë propozimet që vijnë nga pushteti vendor si më interesuari, dhe së dyti në një formulë të re e cila do të çojë më tej autonominë fiskale, përgjegjësinë e pushtetit vendor dhe mundësinë e pushtetit vendor për të luajtur një rol më të madh në zhvillimin ekonomik të qyteteve, komunave, pa të ekonomisë vendore. Kryetari i bashkisë propozoi ndër të tjera dhe formulën e re për mbledhjen e taksave që synon një ndarje më të drejtë mes pushtetit vendor dhe atij qendror. Ndërkaq, për një vit në kryeqytet llogariten të jashtuar 1500 biznese dhe hapur 6880 vende pune.